Ju përshëndes, mirëmëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në Rezen tonë. Në ditën e sotme do të flasim për dy koncepte të cilat janë përfolur shpesh edhe në ditët e sotme, kohët moderne ku jetojmë, bëhet fjalë për femrat alfa, femrat beta, meshkujt alfa, meshkuj beta. Këto koncepte, që ndoshta mund të jenë koncepte moderne, duhet t'i analizojmë pak më thellë, që të kuptojmë se çfarë po përjetojmë në një botë të tillë ku femrat po bëhen gjithnjë më të fuqishme, ato drejtojnë kompani të mëdha, ato janë në qendër të vëmendjes, janë më të sigurta, më të forta, janë vetë kapitenet e jetës së tyre dhe nuk ka nevojë të shpëtojë askush. Nga ana tjetër përballemi me meshkuj të cilët e pranojnë se mund të jenë emocionalisht të dobët, mund të jenë të ndjeshëm, ku ndoshta nuk tregojnë atë forcën e tyre dhe potencialisht mund të jenë partner të pjekur emocionalisht apo me një gjendje më emocionale më të dobët. Çfarë ndodh kur kombinohet një femër alfa dhe një mashkull beta? Funksionon ky kombinim, a mund të jetë një lidhje e duhur në ditët e sotme që funksionon mirë apo krijon tensione të padukshme? Do të zbërthejmë paksa në këto terminologji të kohëve moderne për të kuptuar më mirë se çfarë është alfa, çfarë është beta, gama, pse përdoren këto terma e me radhë. Ndërkohë, në pjesën tjetër të bisedës, ne po të njëjtin panel, ku do të diskutojmë temën e parë, do të flasim edhe për stresin, emocionet e maturantëve. Maturantët do të kenë provimet e tyre të cilat fillojnë në datën 3 qershor, të gjithë mbajnë mend ato emocionet dhe rëndesën e madhe emocionale, psikologjike përpara provimeve, por do t'japim disa këshilla të duhura që stop për te pritshmërive që kemi për provimet. Duhet të mirë menaxhojmë stresin dhe emocionet. Këshilla për prindit, këshilla për maturantët, të cilët janë duke na ndjekur nga shtëpia e tyre, sepse janë ditët e pushimit në përgatitje për provimin e parë të datës 3 qershor. Do të shkojmë tani në kuzhinë, është momenti që të fillojmë menjëherë me recetat e Albanës. Të gatuajmë me Albanën, një rubrikë që e duan shumë anvisat, edhe sigurisht është vendi preferuar i një gruaje kuzhina, mirë se të gjeta. Është 70% e jetës në kuzhinë. Ose mund ta vëmë 50 në kuzhinë, 35 duke larë rroba, duke pastruar, ajo pjesa e vogël pastaj. Do të kthehet vetë në pa, se do këtë gjë, do ta bësh sepse është e domosdoshme. Unë në moment kur mbaroj emisionin ose në çdo punë që kam pasur, që ka qenë lidhje me kuzhinën, edhe kur mbaroj punën një orë më pas për shembull, mam duket jam akoma në ritmin sikur gatuaj. Tani me këto terma s'ka lidhje pjesa e kuzhinës, kush gatuan në shtëpi me këto alfa, me beta, me kush merr vendime në kuzhinë çfarë do ham, çfarë do pim. Po të gjitha vetë. Graci, bëjt të gjitha i mbajnë bishkashtë. Vetë ligji, vetë ma ligji. Po që ka shtëpia me të gatuan, çfarë ka shtëpia, çfarë ka frigoriferi? Dihet tani që ky xhepi shkret, ky na komandon, nuk komandojmë ne, na komandon xhepi. Tani është dhe si fundi javës dhe ne mbledhim çfarë na ka mbetur tepruar në frigorifer dollap për t'i ricikluar dhe për të gatuar dhe për të nxjerrë fundi muaj gatuan çfarë na ka mbetur, se kështu është. Sigurisht, fund muaj, fund javë e tillë është. Atëherë, si për fundjavë, si për fundjavë, gjë që ngelet në shtëpi kush është? Patjetër që është mielli. Anvisat marrin miell gjithmonë që të kenë miell në gjendje, të kenë më tepër. Dhe në momentet që janë më vështirë, vendosin jo byrekun, jo brumin, jo petullat, qullin, gjithçka çfarë ka lidhje. Pastaj fundjava nuk do një ëmbëlsirë. Do edhe petulla, ëmbëlsira, pankek që bëmë ne. Edhe kekun, edhe ëmbëlsirën. Të dyja i keti sot. Bukur fort. Atëherë sot do bëjmë disa petulla. Petulla në qumë është. Unë them që janë petulla të veçanta dhe janë të veçanta, jo sepse dua të them unë tani, por janë të veçanta. Thjesht më duhet vetëm vëmendja juaj dhe në fund të shkruani nëse ju pëlqen si recetë, dhe me çfarë mund ta kombinoni, patjetër visin e kam që mund të japi dhe idenë vetë se ka disa ide brillante perla. Dhe nëse doni të dini shefat më të mirë janë gjithmonë meshkuj. Visi, ke një javë që përmend visi, po më vesh njëri kush është visi. Visi është kameramani djali më king këtu. Prit se i bërë ka dhe të tjerë. Ka dhe të tjerë. Të gjithë ndanë, për me i vogli, prandaj është me i vogli. Tani dikush është me i madhë, ku të me qefin. Ti tregojmë njërë, se të shofë që shumë pak produkte janë. Një gotë qumë është pak miell,
sheqer, pak vaj. sot, të shohim pak se si e ke organizuar me gramatura të recetën tonë të parë dhe gatuajmë së bashku. Mire tha Albana, në kanalin tonë në YouTube, ku bëni shpesh share komente, mund të shkruani si ju duket kjo recet, dhe jo vetëm kjo, po edhe të tjerat që do të gatuajmë për gjatë hapësirës së sotme. Petulla me qumësht, përbërësit, 250 gram miell, 1 lugë gjelle sheqer, 1 lugë çaj krip, gjysmë e lugës së çajit me sodë buke, gjysmën e lugës së çajit me pluhur pjekës, pra që të dyja, dhe soda dhe pluhuri pjekës, 1 kokër vezë, 1 lugë gjelle vaj lule dielli, 100 ml qumësht dhe vaj për skuqje. Tani më ka mbetur ajo shija mendja tek pankeku në tavë që bëm dje, se e provova edhe në shtëpi. Po gallbim kam bërë që si bëra një foto që edhe t'ja u tregoja shikuese, po herën tjetër se do ta përgatis shpesh se ma pëlqyen. Po, kjo është. Bëra një mbushje të thjeshtë, modeste, me borzilok, pomodorini dhe mozzarella. I bëra dhe një shtres me ja bërë vetë, kurse unë e gjitha të tigullio. Po, unë e gjitha të gatshme. Po jo, bëra të shtresën me peston e tigullios dhe sipër i vendosa këto domate, të cilët i bëra kështu kremoze bashkë me një lugë kështu kos të trash, nga i kosi i trash. Mos vazhdo ma të. Dhe mbështolla më doli fantastike. Ja u sugjerova dhe mikeshave të mia, kështu që për ju që doni ta rishihni, e kanë në kanalin tonë, se kishte edhe shumë vëmendje dje, pancake në furrë, në tavë. Unë base këto ditë e përgatit në shijen e ëmbël edhe do ta sugjeroj përsëri në rrjetet sociale. Kështu që na sugjerove diçka shumë të shijshme. Nëse doni me shijen e ëmbël, mos harroni që ishte shumë e këndshme, duke shtuar ëmbëlsirën, duke shtuar fara reçelin, duke shtuar farakia. Është magnifik. Po, aty në vend të, se ambisatë e mbaj mendja janë shumë të vëndshme. Në vend të rushit të thatë e shtuam ne. Unë vendosa fara të ndryshme që kisha nga teuta. Në reçel është farakia në reçel. Po, të reçeli, përmbushjen e ëmbël. Kurse sipër pasaj në buke, në këto vendosin fara, sa më shumë fara, aq më mirë. Po. Dihet që për çfarë duan. Ndihmojnë për tretjen, për të marrë ato vlerat ushqyese të tyre me radhë. Tani kalojmë tek. Po sepse mua më duhet dhe muhabeti derisa dhe veza. Se u shpërbëm vezën. Qumshtin të ngrohur, ujin po ashtu. Më i nxehtë do të shtoj qumshtin. Qumshin e ke të vakët, të ngrohtë, të ftohtë? Qumshin e kam nga ambienti. Ambienti, okay. Gjë që shtoj pak. Ujë që e kam nxehur dhe e kam nxehur pak më tepër, dhe prandaj do të shtoj masën e vajit. Sodën, pluhurin pjekës, sheqeri, Dhe një gjysmë lugë çaj ishin këto masat. I lëm këtu. Bëj një përzierje të mirë. Dhe me miellin. Tani nga mielli kemi farinap këtu. Çfarë të duash ti? Me të dyja shijet, kemi me shijen e vaniljes, kemi dhe me shijen e portokallit. Nëse doni neutrale, kemi atë amballazhimin e kuq. Po, që s'ka shije. Është pluhur i gatshëm, i ka këto gjërat e tjera brenda, po që aromën nuk e ka. Këto të dyja kanë aromën në portokallë. Këtë portokalli po marrim. Sepse limonin e kam. Dhe ashtojmë, është i gatshëm, i imët, i situr, i përgatitur enkas për receta të tilla, të zonjave për kek, për ëmbëlsira. Farina ap i ndihmon zonjat që janë të ngarkuara, të zëna me punë, që të jetë një pluhur i gatshëm. Shifeni, mund të gatuani kekun me shijen e portokallit, ka të gjitha pluhurat e mundshme brenda për ta fryrë, për ta pjekur, për t'i dhënë shijen kekut, kështu që s'keni nevojë të përdorni. Në rastin e petullave që duhet që të marrin çik volum më tepër. Tani të zgjohet. Përbërja që kam e lëngësht. Ta shtoj të gjithën, e kemi masën gati? Tani nuk e kemi masën të gjithë, po do më duhet derisa të kemi një masë brumi. Jo ngjitës, por as i fortë. Shtojmë Niki. Nuk do të harroni që kjo masë duhet të qëndrojë 1 orë patjetër. 1 orë? 1 orë.
Një orë. Ne do Një orë bëjmë... derisa kam mbaruar emisioni. Do t'i skuqim në fund, apo? Ne do t'i skuqim tani, sepse ju po të dëshironi shumë mirë, mund të shtoni edhe largojmë sodën dhe plurin pjekës, se kam thënë që pluri pjekës është për aromën e gatimeve, dhe soda sepse ka të njëjtin përbërës, ka sodë, prandaj shtojmë plur pjekës më pak për aromë dhe fryrjen vetë të produktit. Shumë mund të shtoni majan. Pra janë dy alternativa, shtoni sodë plur pjekës ose maja. Majaja e thatë qëndron do një aktivizim më të gjatë, një afat kohor më të gjatë, shtojmë tani. Dhe majaja e butë do më pak. Formën e brumit, si o ta kenë deri në fund, pra do t'jetë një brum i fort, i butë. Shtojmë. Përsisht po e merë 500. Ka paketime 500 gramshe, paketimet e tjera të miellit janë më të mëdhaja. E nisëm me një vezo vital, pastaj kaluam tek produktet e tjera, njëra pas tjetrës, dhe punojmë gradualisht. Tu kam mbetur gati 100 gram, nëse do ta përdorim e shojmë deri në fund, sepse varet nga lagështia. E shumë që të gjithën? Pra, siç e shihni, na mori një paketim të tillë. Kur e punoni, duhet të qëndroj kështu e butë siç është, pa e punuar herën e dytë. Laj duart, sepse normalisht brumi që është në gishtrinj nuk të lë të punosh. Si të bëjmë në shtëpi, i thërmojmë aty mbi brum edhe kaq. Do të punohet brumi, siç tham, do ta lëm të qëndroj për gati 1 orë, në mënyrë që të lidhen mirë, të aktivizohen të gjitha produktet që ne i shtuam aty, dhe më pas këto petulla do t'i skuqim në vaj për skuqje, në vajin ton Floriol. Por më parë duhet ta lëm. Ne ndoshta, mbase e lëm më pak ose vazhdojmë me recetën tjetër edhe brum që kam përgati, patjetër. E ke para përgatitur. Ky këtu moj shifer. Po. Po ka ardhur shumë ky brumi. Po. Ja. Shifer si çenka ka bërë ky brumi. Ne këtë do të skuqim. Pra, ka qëndruar gati 1 orë dhe në këtë variant do ta keni dhe ju. Po ja largoj këtë telefonin, ti e punon ato njëre mirë dhe... Edhe më duhet këtu? Po, që të vazhdosh... Të vazhdoj. Super. Ja. E mbulojmë tasin tjetër me një qese tjetër, për ta lënë të pushoj dhe do të vazhdojmë me variantin e para përgatitur të brumit me po të njëjtën mënyrë, me po të njëjtat produkte që ne ju treguam. Kështu që jemi në rrjedhën e punës, pa e shkëputur vëmendjen, në mënyrë që të lëm të presim edhe të aktivizohet. Ja, Albana ka menduar këtë pjesë, e ka para përgatitur, ka dhënë një brum të mëparshëm. Dhe duket që ka funksionuar aktivizimi i produkteve. Tani mua më duhet miell që të hapim nga tjetra. Tu, 2. Për ta punuar, se i duhet pak aty në banak. Kjo është një miell shumë i imët, që të jep dorë, themi ne në kuzhinë, për të punuar brumin, për ta hapur atë pa pengesa. Ju thash që duhet i butë. Paraprakisht mos duhet të vendosim edhe një tiganë, që të ngrojmë pak vajin. Tani, pasi ta punojmë, sërish do ta lëm të qëndroj, të pushoj, apo direkt do t'i skuqim petullat? E lë pak, edhe e kam edhe tiganin, e kam. Largoj. Një punim i lehtë, ndoshta më delikat se sa forca që i dham brumit të parë, sepse dihet që ngrohtësia e dorës, forca që i jep brumit i mëshon më mirë dhe punon atë siç duhet. Pra, një gotë vaj, sepse ato duhet të mbulohen. Vaj bimor, që mos i kem në
sa të ngrohet vaj, ne po bëjmë atë shkëputjen tonë të duhur, se i duhet sasi edhe unë së të bëj vajt. shkëputjen e brumit. E punon dhe pak brumin dhe rikthemi pastaj për t'i skuqur dhe për të parë të përfunduara petullat tona me qumësh. Shkëputemi për pak. Dhe brumi i petullave është gati, vaji është ngrohur po ashtu, koha ishte e mjaftueshme që ne të fillojmë të skuqim tani petullat. Edhe ju të keni një recetë gati për mëngjesin e fundjavave tuaja, të cilat do t'i shoqëroni pastaj me djathë me reçel me mjaltë si të doni ju. Këto janë petulla që pranojnë kombinime të ndryshme. E punuam, i kërluam pastaj në kulaçka. Shumë mirë. Shumë mirë punohet. Jo avash, se ma avash edhe gjumi nuk zë. Derisa pjesa e brumit të punohet mirë. Me ty kjo shenja e votimeve nuk të ka ikur akoma, a? Ja. S'ka qenë shumë e fortë dhe shenjë. Me 400-500 gram miell, qumësht të ngrohtë edhe pak ujë, pluhur pjekës sod, pak krip, e punoni mirë brumin, e lini të qëndroj dhe keni këtë rezultat. Duket një punim si kur e ajros pak, jep frymarrje. Patjetër që duhet mirë, duhet shpejt, edhe, ja. E tosën e fundin një gote, shumë mirë, në ta punoni. Do t'i ndajmë këto, apo do t'i vendosim të skuqen në këtë masë dhe sasi? Pra edhe kur punohen me oklain, nuk duhet që ta rrëndojmë fort, për ta shtypur dhe për ta ngjeshur brumin, por lehtë, sa të hapet një masë e tillë rumbullakët. Jap formë. Drejt këndshë. Po ndoshta fillojmë t'i skuqim të para, që dhe këto duke qëndruar, fillojnë dhe zbuten, bëhen edhe dy të para. Super më të buta dhe të shkrifta. Duhet që unë t'i bashkoj në dy, prandaj. Okej, sa të bëjmë dhe gati pjesën tjetër, ne së bashku përsërisim edhe njerë produktet që na u deshëm për përgatitjen e petullave me qumësht. Mos harroni, kemi sjell disa variante të përgatitjes së petullave, herë kose, herë qumësht, e produkte të tjera të kombinuara, secila përgatitje ka të veçantat e saj, karakteristikat e veta, mënyrën e vetë të përdorimit dhe të përdorimit të këtyre produkteve dhe të shijes përfundimtare që do të marrin. Për t'i kombinuar pastaj është në zgjedhjen tuaj. Atë keni tabelën të shkruar me sasin e produkteve, ne bëm një sasi më të madhe, kështu që ju referojuni nëse doni më pak sasi për bërësve që keni të shkruara. Pra miell 250 gram, gati sa gjysmën e sasis ton, një lugë gjelle sheqer, një lugë çaj krip, gjysmë lugë çaj sot buke, gjysmë lugë çaj pluhur pjekës një vezë, vaj lule dielli, 100 ml qumësh, pra një lugë gjelle vaj lule dielli për ta hedhur tek përbërja dhe bashkimi i përbërësve, 100 ml qumësh dhe vaj për skuqje, padyshim vaj bimor për t'i dhënë kombinimin e duhur. Kemi sjellë në tryez edhe reçelin që kemi përgatitur ditën më përpara me kajsi. Po, me kajsi. Reçelin, nëse e kujtoni, ditë përpara përgatitëm reçelin ton me kajsi, që mund ta gjeni dhe atë në kanalin ton në YouTube, se si e përgatitëm me farakia. Është disi më ndryshe, ja, shifeni, farakia,
janë bërë transparente, i kanë dhënë një, le të themi, konsistencë gelatinoze reçelit, dhe ne sot do ta përdorim për t'i shoqëruar petullat. Pra, bëj 2 masa. Bëj 2 masa. Nisë dhe forma ka rëndësinë e vetë, pa dyshim. Direkt tani, me një shkop, me një fund lugë, me çfarë të doni ju, ja. Bëj një ngjeshje të tillë. Besoj se vajin e çoj në maksimum, bëj dhe tjetrën. I skuqim. E rëndësishme është që vaji të jetë marrë atë temperaturën e duhur, të jetë nxehur mirë, në mënyrë që të mos bjerë vorlumi i petullave, po ai brumi pra sa po të vendoset në vaj, të filloj të fluskojë, të fryhet, siç po ndodh tani ky proces. Ai ndava, ai shumë sa që ndava. Dhe fillon dhe me atë volumin ruan, formën dhe bukurinë që i dham. Nuk do të skuqim shumë derisa të marrin atë ngjyrën e kuqeremt. Patjetër. Do të përgatisim derisa të marrin ngjyrën për ta shkruar me reçelin dhe pjesën tjetër e vazhdojmë më vonë. Për t'i dhënë forma kemi plot. Mund t'i bëni thjesht fare duke i ndarë në 3 kënd shause forma të ndryshme. Jo, është dhe i skuqni. Tillë sepse duhet në formën e. Ja. Opa. To i punoj sërisht, do këtu, kalon në gjysëm, i japim tillë. Mirë, është e tillë se kështu e do ti, se sjell ti se është e bukur e kështu, po shija në fund njësoj është se brumi është njësoj. Atëherë, nëse nuk për bukurinë e pjatës është e duhura. Po që opa, shiko. Dalin si një dyshek i vogël, duke si sfyngjer i butë dhe i shkoa për plazh, shkoa për plazh. Jo, mund të përgatiten dhe të merren me vete në kudo, në plazh, në shkollë, në punë. Se shkojnë këto edhe me djathtë dhe me reçetë. Më gjejmë identi mua se i vendosim tani për ti ja dhe disa të tjera. Dhe ku kemi atë lugën që ti serviri me këtë reçelin, se duhet të provojmë edhe reçelin tonë të ri. Ja si ka dalë me farakia, reçel kajsie. Përse i bëra të parat që t'i kushtoja vëmendje. Sa i mirë që duket të. Shiko. Super. Aq shumë sa po bëhem kështu tamaqare që hajtet edhe i lugë, të ketë sa më shumë. Dhe e vendosim këtu mes pjatës ndoshta. Të lumt dora. Edhe petullat të kenë një ngjyrë të lehtë, jo t'i skuqim rënd, se pak brum kanë, nuk janë shumë të. Këtë fryrën e kanë marrë nga pluhurat që edhe vetë mielli kishte në përbërje. Pra, keni 2 alternativa, keni me sot pluhur pjekës, thonë këto nuk do t'i lë, që të bëhikin dëmë, a tha Androniki që jep në format të ndryshme? Po, japim, këto është forma për televizion, për rrjetet tona sociale, por edhe kur duam që në tryez të pikturojmë pjatat, t'i kemi të kuruara bukur, sepse edhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme. Për shembull, një nga përfitimet që ju merrni nga kjo formë që tregoi Albana, pra me këtë vizën në mes edhe atë palosjen, është që mund të mbushen, shifeni? Këtu
Këtu në mes, të dyja petullave mund t'i mbushni dhe janë kollaj, ose mund t'i prisni në mes dhe i vendosni reçelin mes petullës për t'a shijuar më mirë atë. Edhe kështu duket sikur me hadhem mjash, me ara, me reçel, me djath. Ja, në ajo ndarja, i palosim dhe mbushim me reçelin e Me pesto të preferuar. ndryshme. Varësi të shijes orientimi që do t'i japim, të kripura apo të ëmbla, ato shijojnë fantastike në të dyja mënyrat është kombinimi. Tani ka shkuar ora për të falenderuar sponsorët tanë, ka reklama, kjo hapësirë dedikohet sponsorave dhe në të rikthehemi me recetën e dytë, ndërkohë vazhdojmë të skuqim petullat. Mirë se erdhët në hapësirën e fundit të gatimit, do të sjellim të tjera receta, do të përfundojmë ato që lam para reklamave. Shiko, dhe japim një lyerje. Atë brumin që na mbeti. Patjetër që po. Nuk ta çojmë dëm, s'kemi më kohë për t'i skuqur petullat, ato që na deshëm për pjatën dhe për ne i kemi vendosur bashkë me reçelin, ndërsa brumi tjetër, ja, do t'jetë kështu, i lyer me një të verdh veze, me fara susami sipër dhe i vendosim për t'i pjekur. Direkt te në furrë. 3 kulaçka. Unë i heq këto. Në një furrë të parangrohur. Siç veproni dhe ju në shtëpi, kur mbetet një pjesë zbrumi, atë e ricikloni e përdorni për një tjetër shije. Përbërësit aty janë. Sollëm të parën me shijen e reçelit. Tani, do kalojmë tek receta tjetër. Kujt i ka shkuar mendja për një sultjash, se disa i thonë sultjash, tamël, oriz me tamël, oriz me tamël, me të ëmbël, pra. Por, cili është sekreti sultjashit, që duhet të zgjedhur ai orizi dur, që të çliroj mirë atë niseshten, të krijojë atë strukturën kremoze. Të jetë rumbullak, jo dhe shumë rumbullak, pas sepse kemi cilësi, kemi të gjatin, kemi të bardh, edhe në bardhësin që e ka aty në ngjyrën si pel, në brendësi zemra është pak e bardhë. Dhe këtë ku e gjeni? Ne kemi zgjedhur linjën më të mirë, me thënë drejtën, të cilën nuk do ta neglizhoni as ju për çdo lloj gatimi, sidomos kur vendosni të gatuani dhe rizoton, sepse ajo struktura kremoze krijohet vetëm nga disa lloje orizi të caktuara që janë të dedikuara për të bërë atë rizoton, dhe i njëjti oriz që bëjmë atë rizoton na duhet edhe për sultjashin, apo jo, sepse na duhet ajo kremoziteti, struktura. Dhe është skoti. Skot që sillet ekskluzivisht nga Teuta në tregun ton, është një histori mbi 150 vjeçare e kësaj linje, e cila është linja më e besuar në tërë Europën për sa i takon cilësisë premium të orizit, sepse punohet me shumë dashuri për të sjellë një oriz cilësor për të gjitha llojet e gatimeve. Sant'Andrea është orizi që kemi zgjedhur tani pikërisht për sultjashin, sepse ka një strukturë të tillë që na jep atë shijen e rafinuar të duhurën të risotove dhe të sultjashit, i dedikuar me shumë dashuri, me shumë përkushtim kultivimit dhe përpunimit të orizit. Ka patjetër disa karakteristika të cilat unë të doja që t'ja u lexoja, duke u referuar dhe përshkrimit që Skoti i bën paketimeve premium, ambalazhimeve fantastike, sepse dhe ambalazhimi kemi thënë që është një fazë shumë e rëndësishme në një produkt që ai të qëndrojë i tillë. Për shembull, orizi që ne kemi Sant'Andrea është i përkryer për risotto për sultjashin ton, fal aftësisë për të çliruar niseshten në mënyrë që të krijojë atë strukturën kremoze që ne e duam edhe tek risotto edhe tek sultjashi, pa e humbur formën e tij, pra pa u ngjitur kokra dhe pa u transformuar ato, siç e tha Albana, atë formën e bukur dhe të bardhë. Përshkruhet në paketim, nëse do ta lexoni me kujdes, Stone Milled dhe Skoti, pra ky oriz është përpunuar me gur mulliri, një metodë tradicionale që ruan vlerat ushqyese dhe shijen origjinale të orizit. Është një përgatitje 13 deri në 18 minuta për zjerje, për kohën e zjerjes, nuk u mbet forma dhe ja shifeni ne kemi zier tani. Tani procesin e tregojmë dhe përbërësit me radhë. Nxjerr me ujë derisa tjetë pak sa i thatë. Shtova në moment tani lëkurën e limonit, sikurse edhe një kanell. E vësërisht
në nxehtësi në vatër. Shtoj pjesën e qumshit. Kaq, e lë. E tham që ka 20 shtenë, por, ja shiko. E gjitha është shliruar gjatë zjerjes dhe ka këtë veti, duke mbajtur këtë strukturën kaq të mirë. Do shtoj masën e sheqerit. Volumin. Shtoj vanilje në varësi të shijes që ju doni. Tu kam 20 shtenë. Për ta përforcuar, i shtojmë edhe pak më tepër, sepse na duhet pak më i Prandaj trash. kam shtuar pak. E tres. Me qumësht. I largoj. Shtoj masën e 20 shtesë. I largoj të gjitha. Faleminderit. Dhe e lë shumë pak. Ne, si në këto traditat që kemi për përgatitjen e sultesh, përveç rasteve kur duam të ëmbëlsohemi, të sillim atë shijen e mirë të traditës së sultjashit, e kemi dhe kur i dalin dhëmbët e para fëmijëve, Po, kicat e para, po si? Se mbaj mend që më thoshin hidhe oriz, azire orizin që ato të jenë si ruaza, dhëmbë të fortë, të bukur, të bardhë, si kokrat e orizit. Marr nga ruzhde. Vendos ujë. Në tavë, vendosim ujin, pra, dhe 2 tasa balti, që më pas të përfundoj zjerja dhe në sipërfaqe më krijohet ajo përshtypja, përfytyrimi, që krijohet ajo si cip, si ajkosje. Nuk shtojmë vezë. Në momentin që kemi, si thuash, produktin e duhur, kanela është kjo, do t'ja shtojmë ndoshta nga fundi. E largoj se nuk më duhet. Zjerja procesi do të vazhdoj në furrën. E aromatizojmë me lëkurën e limonit. Dihet që lëkura ka një aromë tjetër më të këndshme, më të theksuar, më të përqendruar se sa vetë lëngu i limonit. Risogalo në furrë quhet ky sultjash. Risogalo. Tut pak, kaq. Bravo. Një prekje. Nuk na duhet asgjë tjetër, se po i shtuam të tjera, e hidhërojmë pastaj. Bravo. I hidhërohet kanella kur piqet dhe e marrë dhe vendos direkt që të marrë dhe recetën tjetër që kemi tavë. Se dhe pak minuta mbetëm, kështu që do vazhdojmë të receta tjetër, më parë do t'ju lexoj produktet e sultjashit sipas traditës greke. Risogalo ndryshe, risogalo i thonë shqiptarët kur e përmendin atë grekun, atë sultjashin grek, si të doni ju. E rëndësishme është nëse keni neps për diçka të ëmbël me oriz, ja tek e keni recetën, 150 gram oriz, 750 ml ujë i vluar, 1 litër qumësht, 200 gram sheqer, 1 lugë gjelle miseshte, pak vanilje ose lëkurë limoni dhe kanel për ta serviruar recetën. Përfundoi dhe kjo recetë. Kalojmë tek tjetra. E nisëm me petullat, kaluam te sultjashi, tani do të vijojmë me do ham diçka për drek sot. A ju thash që më teproj një pjesë dje nga qoftet e orizit dhe pjesa tjetër që ishte nga Po, na the. salcise që tash kam mbrojtur 2 pjesë. Si do ta përdorim për recetën tonë. Tavën. Direkt me pak ujë dhe
I heqim edhe bukët, Niki? Ndoshta t'i lëm edhe pak, themun. Sepse këto janë buk bounty, që nuk duan pjekje, sepse është vetë masa e brumit që fillon me volumin, pra shumë fishohet, dhe janë të buta si pambuk, si puna e res. Sa të jetë në piksur dhe pjekur pak zbrumi. Shifeni? Me pjesën e brumit të petullave që na teproi. Është përgatitur kjo. Këtu unë kam qepën, kam futur dhe një pjesë e qepës njom. Direkt. Sepse më duhet sërish. Shtoj masën e qepëve. Ku e kam? Në këtë shije. Në këtë shije. Do të shtoj. Më fal pak Niki se e di që të... Specin e kuq. Do të shtoj. Domaten, zemrën. Të gjitha të grira imët, të grirësja e qepës, në të kundër do lodheni pak duke i grirë me thik në copca të vogla. Janë të gjitha. Pjesa tjetër. S'ka problem, piperi zi. Asa zarar madhe që je. Po. Ja e kam nga presioni kohës edhe 4 minuta. Po thuaj, po thuaj moj e mirë. Të mbarojmë edhe kimën. Thuaj moj e mirë. Kishim dhe një recet me lule shtrydhe, por ndoshta do presim deri të hënën për ta shijuar. Të hënën. Shtoj dhe thelpit e hudrës. Shtoj piperin. Masën e kripës, jo kaq shumë sa kam unë këtu, se e bëra farmake dhe dini ju për njerëzit që janë kripën. Edhe ato që e përdorin, shpesh, që rëndojmë, pakarar. O, paja. Pra, çfarë do të gatuem sot për drek, se menduat se do të lini vetëm për mëngjezin petullat? Jo, ja. Kima me mish të grirë, shtoni qepën, domaten, specin e kuq, të grirësja dhe shtojani mishit të cilin e ngrohni pak, e kaurdisni në temperaturën e sobës. I lini që të zjejnë, të shkëmbehen ato, të treten mirë produktet, perimet sidomos. E mirat dhe është, opa. Dhe vetme që kam betur është... Qi, është pak raki. Raki. Nësë është uzo, akoma dhe më mirë. Se lë ato aromën karakteristike. Fillojnë aromat. është pjesa e mishit të grirë që ka salçiçen, që është... Çfarë të them unë? Një nivelim, anët, i kemi gjithmonë kujdes këtu. Tani morja të pamjen e kimës, se t'i shtojmë patjetër dhe vezët. Niki, unë marr lugën, ti do të shtosh 3 kopra vezë, sepse do përfundoj në furrë kam përshtypjen. Filloj me vezën e parë, zgjodhëm vezët e kuqe për këtë recetë. Vezëve do t'ju shtojmë krip piper si gjithmonë. Shumë. Edhe veza e tretë. Del shumë e shishme, si recetë, me ngjyra, me shije, edhe të balancuara nutrientët, proteina, vitamina, perimet. Pakos vaj. Që mos thahet veza, se tash vera, mos thahet në pjekje, po qëndron me strukturën e butë.
një letër alumini këtu, tek dhe ne dorezat. jemi Do ta vendosim siç është në furrë që të piqet. aty ku duhet. Tani për momentin po e vendosim këtu bashkë me recetat e tjera, sepse diskutohet që duhet të marrë kohën e vetë për të pjekur dhe ndoshta deri në fund të programit, kur ne të trajtojmë patjetër që po. temën që kemi zgjedhur për ditën e sotme, do t'i kemi të pjekura, po ashtu edhe sundjashin, sepse edhe miqtë e ftuar duhet të jenë dashamirës për të vir për të degustuar në kuzhinën tonë. Është ky privilegj për të ftuarit tanë. Tani, do të shkëputemi të bëjmë një përmbledhje ndoshta të shpejt të Kimës dhe do të shkëputemi për reklamat, edhe për fleshin informativ. Kima me vezë dhe me perime, ka këto përbërës, 400 gram mish të grirë, një qep mesatare, 2 lugë vaj ulliri ose gjalp, 1 domate ose 2 lugë gjelle salcë domate, 4 kokra vezë, 3, 4, sa të doni ju sa antar jeni, një thelpi udhër që është opsionale, nëse doni shihen e saj, kri piper i zi, pak speci kuq, pak rigon ose majdanos dhe pak ujë ose lëng mishi që të mos e keni të thatë shumë kimën. Të lumë shinduar, do të shihemi besoj deri në fund të hapësirës, ne ju presim pas pak në bisedën tonë me miqtë tanë. Ne në studio kemi nisur me diskutimin për atë çka po ndodh në kohët moderne, një botë që po ndryshon me ritme të shpejta, galopante, duket sikur edhe rolet gjinore po marrin një transformim të tillë, një transformim të thellë. Po shohim më shumë gra që janë më të suksesshme, që marrin frenat dhe karrierën e kanë në dorë, sikur janë kapitene të jetës së tyre dhe janë të forta të pavarura që quhen me këto terminologjitë e reja moderne, femra alfa. Dhe sigurisht këto termat vijojnë me femrat beta, gama, e po ashtu edhe meshkujt alfa, beta apo gama. Si kombinohen të dyja, mund të qëndrojnë në një marrëdhënie një femër alfa dhe një mashkull beta, për meshkujt që është ajo pjesa që duket sikur të riqen po të riqen në kohët moderne nga i roli dominues tradicional, edhe perceptohen pak si më të butë, më të tërhequr, më të ndrojtur, më të kujdesshëm dhe më të varur emocionalisht, që quhen dhe meshkujt beta. Pikërisht për këto terma të reja, se si kombinohen dhe çfarë do të thotë realisht ti je alfa, beta apo gama, a mund të qëndrojnë të treja këto koncepte tek një individ i vetëm, le të diskutojmë me Zyshën Nora Malaj. Mirë se erdhe. Kënaqësi që jemi këtu bashkë. Kënaqësia ime. Për dhënë dhe këshilla të dhura pak më vonë edhe për maturantët që janë duke na ndjekur prindrit gjyshrit sepse fillojnë provimet e maturës javën që vjen. Eglend Bici, mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam këtu. Mirë se u gjej. Sonika Elson, mirë se erdhe. Për të rrthyer dhe eksperjenca vetjake, por edhe për t'i bërë bashkë tani këto koncepte. Ti shpjegoj mirë për publikun se ndoshta jo e gjithë masa mund të njohë si koncepte, se çfarë është ti je alfa dhe çfarë është ti je beta, të paktën për 2 gërmat e para. Terminologjia e fundit për të përcaktuar karakteret njerëzore ka filluar me këtë trendin e ri alfa, beta, gama, ndërkohë që në psikologji terminologjia kryesore për të njohur karakteret dhe tipat e njerëzit janë 4. Është natyra flegmatike, kolerike, melankolike dhe sanguine. Janë 4 drejtime të cilat i bëjnë karakteret e njerëzve që të shpërfaqen në forma nga më të ndryshme. Këto lloj karakteresh të cilat shpërfaqen në një formë apo në një tjetër asnjëherë nuk janë të pastra ashtu siç shfaqen në psikologji, po janë të alternuara me njëra tjetrën dhe përcaktojnë natyrat që janë leadership, natyrat që janë organizator, natyrat që janë agresive, natyrat që janë vendimarrëse, natyrat që janë për organizim, natyrat që janë për mentorim, natyrat që janë motivuese dhe që krijojnë marrëdhënie dhe raportet mes njëri tjetrit. Në kohët moderne është kthyer e nevojshme dhe një nga trendet më të reja që shikohet, ose një nga profesionet më të reja që shihet, është ky profesioni i promovimit ose thënë ndryshe i asaj që bën klienti dhe të tjerët, që do të thotë ti të motivosh, që të motivosh do të dish kush janë karakteret dhe tipat dhe ku do t'i çosh në motivim.
Ki motivu mos i ka orientuar pak edhe tek alfa, për shembull gratë dhe meshkujt? Pikërisht, pra në kohët e sotme, nuk ka rëndësi se çfarë gjinie ke. Ka rëndësi çfarë karakteri ke dhe si karakteri i përshtatet gjinisë. Mund të kemi, sot nuk është turp që një djalë të qaj, madje mund të thuhet që nëse një djalë qan duhet ta vlerësosh shumë, sepse në atë moment ai ka arritur intensitetin më të madh të ngarkesës emocionale. Dhe si qenie njerëzore, ashtu siç janë vajza, ashtu duhet qaj dhe djali. Që ka një inteligjencë emocionale po njësoj ose po të pjekur, por që ashtu siç për shembull kur luan me forcën e krahut një vajzë, mund ta bëjë dhe një djalë dhe një vajzë mund të jetë shumë më fort në krah se sa një djalë. Jo ka të bëjë me mënyrën se si është mirë rritur fëmia. A madje një lot të burrat konsiderohet se dobësi apo jo? Një lot ke dikur dhe sot ende, një lot ke burrat duket që ky burri është si bebe, si dobët. Është pikërisht futet ke roli i këtyre çunave beta, të cilët në fakt thelbin e tyre e kanë shumë më të fortë se sa ata që quhen alfa dhe që janë macho, pra që janë burra me dy rë. Dominues. Këta burrat që janë më të butë, në fakt janë si puna e zhgollit të breshkës. Duket sikur janë të butë në thelbin e tyre, po forcën karakteriale e kanë shumë të fortë dhe gjykimin e kanë pak më të fortë në aspektin e rregullimit të raporteve ndërpersonale dhe të mbështetjeve, sidomos kur bëhet fjalë për zgjedhjen e gjysmës të tyre, që do të thotë, funksionon shumë mirë një çift, në qoftë se ky burri që është sot identifikohet beta, pra që është i edukuar, jo se nuk është burr, por që ka aftësi që të japi dhe të marri dhe të mbështesi partneren, e bën partneren e tij që të ndjehet e sigurt dhe njëkohësisht i jep leadership. Në fakt, roli leadershipit lidhet me mënyrën se si fëmijët që në mënyrën si konceptohen në barkun e nënës. Dhe raporti kryesor i përcaktimit karakterial lidh me aktin seksual. Pra, në qoftë se raporti bëhet me dashuri, e gjithë akti dhe më pas realizimi i plenimit të vezës nëpërmjet spermatozoidit krijon një vezë të fuqishme e cila korelon në të gjithë aktivitetin e saj në mirëritjen. Pra është ajo që ne themi që sa janë dashur prindrit, sa mirë e bukur edhe po, dhe sa të bukur të ka bërë dhe sa e fuqishme është dashuria po lind një individ, sepse neve jemi jo vetëm kimikisht, po ne veprojmë edhe me energji. Dhe energjia lind në momentin kur ti e konceptuar në barkun e nënës, pra që në momentin fillestar. Dhe prandaj është një nga aktet më të rëndësishme për njerëzimin, dhe një nga aktet që nëse bëhet traumatik, trauma shoqëron edhe bebe në bark dhe e paraqet. Dhe po ta shikosh pasaj janë disa njerëz që kanë gjithë jetën e tyre syt melankolik, kanë një melankoli të pashfaqur, kanë një situatë që hera herës nuk dinë si ta shpjegojnë dhe kur vinë ke neve për të bërë terapinë dhe për të kuptuar cilat janë problemet, ti ke kuptuar që duke udhëtuar me të në fëmijëri, ti ke kuptuar që janë disa shenja të vatrave të cilët kanë krijuar në karakterin e tij dhe sado që prindrit nuk e kuptojnë fëmijën kur vjen dhe duan ta bëjnë të fortë, duan ta bëjnë karakter edhe agresiv, ai e ka në gjenezë dhe prandaj thuhet që... Prandaj ai shkon tek e Glenti dhe tek motivuesit dhe motivuesit për të motivuar dhe për të arritur atë që quhet sa e nevojshme është dhe se si mund ta realizojmë të jetë. Gjithsesi, bazikja janë 4 tipe. Alternimi i saj me kushtet kuritemi se duhet mos harrojmë një gjë, që çdo psikolog thotë nënave dhe baballarëve që mos harroni se fëmijët tuaj janë fëmijët tuaj, po dhe të kohës ku lindin, koha ndikon jashtëzakonisht shumë në formatin dhe formimin e tyre. Se ti mund të jesh model i eshtur i bukur, po edhe i shoqërisë. Para të kaloj tek çunat, vetë ke gjetur veten je alfa, beta, mund të jesh gëshetim, si e përcakton veten? Nuk e përcaktoj dot veten me këtë terminologji, sepse më duket që edhe kjo është pak abuzive. Unë jam një karakter që kam brenda edhe sanguinitetin, kam brenda edhe melankolin, sepse jam tip empatik, që në momentet caktuara, kur më pëlqen një gjë dhe e dua, ndoshta bëhem më shumë se sa një alfa, pra kam karizmën dhe luftoj deri në fund, por ka dhe momente që më kap dëshpërimi si çdo qenie njerëzore, dhe mundohem që të tërhiqem, dhe ai është momenti më i bukur,
se kur ti të riqesh, ti reflekton se nga një herë në vlerësimet tona ne vlerësoj me sytë e zëmrës, jo me sytë e logjikës. Dhe kur vjen ke zëmra, ne gjithmonë gabojmë. Kjo është, kur ti këtë rriqesh, momenti reflektimit të bën të kuptosh, Enkleni nuk pas ka qenë ai që ka menduar, i kam dhënë hapësirën, mirë ka bërë që ja ka marrë, nëse unë herën e dytë gaboj, nuk është faji e Klendit, është faji im. Glend, burrat i trëmben, vajza grave. Është okej, të lutem. Faleminderit. E para, ku e gjen ti veten dhe burrat a i trëmben grave alfa në ditët e sotme? Unë do doja të shtohen gratë alfa, personalisht. Dhe unë nuk mendoj, ashtu si dhe Zysha, unë nuk mendoj që është një ndarë me thikë. Pra, unë kam bërë shumë teste psikologjike përsa përket pjesë karakterit tim. Kam pas fatin të shkoj trajnimet e më të mirë të mbotë. Dhe një nga trajnerët më të mirë në botë ndan njerëzit në 3 kategori. Okay? Njerëzit si njerëz, pra si qënje, artist, menaxher dhe si përmarrës. Pra, ku lidhen me jo vetëm atë çka janë, po dhe me atë çka bën jetën e tyre. Artist do thot një njeri i cili këtë gjë unë e bëj më mirë se çdo kusht tjetër. Jo, gjën time e bëj unë më mirë se çdo kusht tjetër. Menaxher është dikur i cili është i aftë të kuptoj karakteret e njerëzve, forcat, pikat e dobta, pikat e ato që mund të progresojnë të njerëzit i vendosi aty ku duhen. Pra ai lun atë puzzle-in, i vendos ku ata japin më të mirën e tyre. Dërsa investitori është ai që shef larg dhe duhet të gjej menaxherët dhe artistët. Dhe unë kam kuptuar që në marrëdhënie pune, sado që unë dua të jem një menaxher i mirë, nuk jam një menaxher i mirë. Nuk është unë me njerëzit, ata që kam në punë, lidhem emocionalisht. Pra dua që afër me jetë kem njerëz që janë të ngjashëm me mua. Fatkeqësisht kjo nuk duhet të funksionojë në punë. Pra nuk duhet të ketë zemër, zyrshor mendi zemër, nuk duhet të ketë zemër në marrëdhënie pune, duhet të ketë mendje. Pra duhet logjikosh se si ky njeri mund të japi më të mirën e vet. Mundësisht kesh nga ata që të kundërshtojnë ty, që mendojnë komplet ndryshe nga ti, sepse kjo sjell më të mirën për punën. Pra unë jam një artist. Ata dhe mund të abuzojnë nëse ti ke këtë lidhjen emocionale. Dhe kanë abuzuar me mua, me këtë dashuri që unë ndjej dhe kuptojnë se çfarë unë dua dhe vjen më thonë çfarë unë dua aty. Pra unë jam një artist, kam kuptuar, me tendencën për të qenë sipërmarrës. Fatkeqësisht nuk jam një menaxher. Dalim te marrëdhëniet personale. Te marrëdhëniet personale, sado që unë përpiqem të jem një alfa, pra mendoj se jam një beta me tendencën për të qenë një alfa. Unë kam qejf të ndihmoj të tjerët, të mbështes të tjerët, të bëj më të mirën për të tjerët. Ty shtoj vlerë atyre. Pra, edhe në marrëdhënie personale, unë dua që partnerja ime të ndjehet super mirë në gjithë ato gjërat që ne bëjmë dhe pastaj të ndjehem unë. Dhe mendoj që kjo është një beta dhe nuk besoj se është Pra jemi te beta. Te gamas po përmendim se janë këto si ndërthurje ndoshta të dyjave apo ajo është se sonin do me thënë si thuash janë ata njerëzit që janë enstrisego, do me thënë ata që janë të vetmuarit, futet elementi gama, i atyre që janë të tërhequr dhe kjo hyn ke niveli i shkencëtarëve, të cilët e shohin botën nga lart. Janë ata njerëz që nuk merren me gjërat e vogla dhe nuk merren me menaxhime, pra me fenomenin, po merren me ngjarje që ti nuk i shef, janë në një hapësirë tjetër. Është pak ashtu, këto janë terma të vendosura tashmë për ta bërë pak më trendi situatën emocionale njerëzore, por njeriu që në krye të lindjes së tij e derisa të vazhdoj për të shkuar ke bota tjetër, parimet janë ato të katërta që thashin kryet herës, dhe rolet se si mund të vendosen kanë të bëjnë me raportin social, kanë të bëjnë me emocionin personal, kanë të bëjnë dhe me objektin, kështu që gama është çik më lartë. Soni ti nga eksperienca jote si e gjykon, ose se a i pranon do të shoqëria shqiptare, meshkujt shqiptar, femrat alfa, këto të pushtetshme, të suksesshme? Shikësi e vështirë, sepse edhe pse jemi në 2025-ën, femra është akoma e parë, si element i dobët. Kuptimi që burri është burr akoma, dhe gruaja është gruaja, është ajo që duhet të përkujdeset për shtëpinë, për fëmijët, gatuaj, lajt, shplaj, Okej, për fat mirë po ndryshojnë gjërat,
sepse normalisht flasim tashmë për lidhje që fillojnë që të rinj, për bashkëtesa, domethënë që fillojnë të njohin një tjetrin dhe nuk është më ndoshta si më përpara që martonte lagja, domethënë nga një herë domethënë ishte unë mbaj mend me fjalë edhe i vogël për shembull kishte sherr nëpër komshinë dhe të vinin ata të lagjës, shkri lagjë domethënë pse ziheni, pse bëjnë andaj këtë domethënë nga herë edhe të ndihmonin për të mbajtur marrëdhënien Sheri, po zëri i burrit dëgjohej më shumë. Sot gratë mund të rrafin dhe burra si shpulla e Macronit e famshme në aeroport. Po, sepse është ajo ndoshta të qenit barabart nga herë ka marrë dhe çik për kështu për ta të pjesë sepse barazia nuk është me fjalë që të sillesh si burr. Është të arrish këtë drejtat e tua, që mos të mohohen, po jo që të bësh ti si burr, domethënë duke zënë, duke sharë kur je në trafik ose duke... Pra, femrat alfa nuk do të jenë dhe arrogante, apo jo Zyshnora, se janë më të vetëdijshme, se duhet të kuptojmë në aspektin psikologjisë, duhet të kuptojmë diçka. Natyra njerëzore ka krijuar mashkullin dhe femrën, dhe sado që ne luftojmë për qenë barabart, nuk ka barazi në aspektin biologjik. Pra, gjenit janë të ndryshme dhe s'ka përpatur dhe nuk duhet të ketë. Dhe janë ndërtuar me dy vështrime, këndvështrime. Mashkulli është gjuetar nga natyra dhe ka vështrim tuneli dhe është shumë i qartë në objektin. Prandaj thuhet një femre që është e suksesshme, femrës alfa, i vihet ky epitet. Sillu si grua, por mendo si burr, që do të thotë vepro, më saktë se sa mendo, që do të thotë vendimarrjet meshkujt i kanë aty, tak fak nuk fusin shumë emocion. Bëjnë kalkulime të ftohta dhe prandaj sot bota ka më shumë leadership se sa leadershipe. Jo për faktin se gratë janë pa afta. Gratë janë krye negociatore të suksesshme. Pra arrin sepse kanë vështrim piramide dhe kanë syrin e tretë, që e kanë dhe mbrapa, dhe që shërbejnë për të ruajtur të gjithë atë që ato mendojnë që është domeni tyre. Dhe po ta vëshëre këtë, e shikon ke sjellja dhe raporti edhe në tek bota e kafshë. Për shembull, kishte dalë një çift, kishte shkuar në kopshin zoologjik dhe kishte parë majmunat se si luanin me njëri tjetrin dhe ishte një gëzim i madh dhe i jashtëzakonshëm. Pak më larg pan luanin dhe luaneshën, të dy por ishin të qetë, dukeshin indiferent, dukeshin sigurisht një çift që s'kishin korelacion me njëri tjetrin. I thot gruaja burrit, ua, thot, sa të lumtur majmunët, thot, që sa të trishtuar këta luanët. Jo, i thot, ai s'është ashtu. Po kështu duken, po provoj, thot, po merr masa. Hidhi një gur, thot, luaneshës dhe të shofë që do ndodhi. Gruaja i hedh gurin luaneshës, vetëm kur shikon që luanit ju ngrit krifa dhe erdhi me vrap të ruan të luaneshën. Hidhja majmunit tani, i tha. I hodhi majmunit, majmunesha ngeli vetëm, majmunët ikën të gjithë. Që do të thotë, kjo ka të bëj me si rritet njeriu në përgjegjshmëri. Nuk ka të bëj histori alfa, beta apo gamma, ne na pëlqen t'i veshim kështu. Në fakt, gratë, ti e mban mend shumë mirë atë filmin e famshëm dhe gruaja vishet me Prada. Dhe ishte ajo zonja e hekur të fortë, po që brënda kishte një dram aq të fortë, sa që jeta e saj shpirtërore, po, nuk ishte realizuar. Dhe po ti shohësh në psikikën e raportit njerëzor, mëmësia nuk të bën dot agresive, të bën të dëmshur. Nuk ka në botë një grua që mund të jetë mëm dhe të mos ketë minimalisht dëmshuri, por ka treguar që kemi patur gra që kanë qenë të rrezikshme dhe aq të rrezikshme sa që nga antikiteti ne e dim shumë mirë ngjarjet që pse personazhe shumë të rëndësishme për arsye se u xhelozuan nga burri, vran fëmijët e tyre, pikërisht për treguar që kur gruaja e mendon çdo gjë si pronësi, ajo bëhet jo alfa, po kalon alfën, që do të thotë merr potencial shumë të fortë. Prandaj shoqëria ka vendosur këto balanca për të rregulluar rolin. Mos harrojmë dhe një gjë tjetër që më përpara se bota të zhvillohej, gruaja ishte vendosur që të përkujdesesh, siç thanë edhe kolegët e mi, sepse është bukur kur përkujdesesh, se ti edhe ne jam e bindur të gjithë kur kemi qenë fëmijë, kur i binim derës, kur hapnim derën, kë pyesnim në fillim, ku është mami apo ku është babi? Ku është mami? Pse? Sepse kemi një problem o mami. Sepse mami lidhet me të gjithë mirëritjen tënde kur ti vjen ke bota. Pra,
raporti që ke krijuar me ushqimin që të ka dhënë nëna nëpërmjet gjirit, raportin që ke krijuar me atë gypin që ti merr ushqim në kohën që je në barkun e nënës, të gjitha këto janë shënjuar në subkonsciencën tënde dhe detyrimisht një nën me muskuj do të dukej pak më e çuditshme se sa një nën që ditë ta fali buzëqeshjen të këndoj një limull. Por historia ka treguar që duhet kemi shumë kujdes nga gratë që nuk janë me muskuj. Nga gratë që duken si të brishta, por që janë shumë të forta si karakter. Dhe këtu hyn pastaj roli se si ajo e edukohet. Shfaq se si ajo është. Dhe se si shfaqet. Meqense u përmend që të gjitha këto modele ne i marrim nga prindrit. Pra mënyra se si e formojmë karakterin ton në rritje edhe 4 karakteret apo për këto përcaktimet që ne po i themi sot, që është dhe sigma, përveç alfa, beta. Në momentet kur fëmijët rriten dhe janë të shumta rastet fatkeqësisht që rriten me një prind ose rriten pa prindër. Çfarë karakteri marrin kur rriten ose çfarë modeli, si i përcakton shoqëria në bazë të mënyrës se si janë rritur dhe modelit që merret. Se ka plot familje që rriten me fëmijë që rriten me një prind, për shembull. Për fatkeqësi sidomos nëna ose babai do të bëjë të dyja role, do të ketë edhe alfën edhe betën brenda. Flasin çunat apo? Jo, shiko. Kjo është. Unë e vazhdoj. Jo, unë e vazhdoj. Po unë dua t'i lë çunave edhe një çik fjalë dhe pastaj ta vazhdoj. Por me qenë se, nuk besoj se është një gjë e prerë thik. Pas fëmijët që rriten vetë dhe patjetër zyshat ata gjë shumë bukur. Jo, se dua të dalë tek shoqëria sa ndikuese dhe përcaktuese. Zyshat ata gjë shumë bukur kur vinë prindrit dhe thonë, pra nuk varet vetëm nga ti, varet edhe nga shoqëria, nga momenti kur ata lindin, kur rriten. Sot, fatkeqësisht, mënyra si rriten në shoqëri. Ne po flisnim pakën përpara kur ishim jashtë që janë bërë tani gocat shumë dominuese se meshkujt. Sa çunat. Pra, bëhen këto grupe dhe fillojnë madje bullizojnë dhe njëra tjetrën, sepse ose bullizojnë atë që është mbase më e mirë, mbase më e zonja, thjesht për ta ulur poshtë atë me idenë për të krijuar këtë grupin. Pra dhe kjo familja për këtë gjë nuk është se ndikon shumë. Pra ndikon shumë më tepër mënyra si ato rriten vetë. Në një familja nuk e njeh këtë pjesë të karakterit të tyre, se e kemi treguar edhe më përpara me filmin Adoleshent, nuk e njohin pjesën e errët. Jo se nuk e njohin. Familjarët i marrin fëmijët kur i sjellin në jetë se aty mbaroi detyra. Ndërkohë investimi më i madh i kryevepës njerëzore që është origjinal është si ta edukosh fëmijën. Nëse do të thuash prindrit apo njerëzit e suksesshëm mos shiko ato që kanë krijuar buildinge apo që kanë krijuar ku diun se çfarë, sepse ato një ditë mund të shëmben se do dalin të reja dhe të reja, duhet të thuash kush ka krijuar njerëz të mirë që i ka fëmijët të mrekullueshëm në realizimin e pritshmërive që kërkon shoqëria. Jo në realizimin vetëm që ai ti djali urtë dhe i mirë apo vajzë urtë dhe i mirë, por që kanë ditur ta përballojnë jetën dhe ta vazhdojnë këtë trashëgimisë në fund të ditës. Cila është objekti që njës njerëzore? Të sjellë rasën njerëzore dhe ta përsosja atë sa më shumë. Tani në përsosjen e rasës njerëzore, ne në mënyrë a priori ca gjëra themi nuk na pëlqejnë se nuk janë të mira se i kemi lexuar keq. Këtu fillon kultura. Pra, familja ka disa elemente që rritet. Rritet mbi bazën e dashurisë, rritet mbi bazën e tërheqjes, vendosin të ndërtojnë një familje, dhe kur vendosin të bëhen prindër duhet ta mendojnë mirë. Para se të bëhen prindër duhet të kulturohen pak, sepse thuhet në psikologji, shkalla e intelektit fëmia e merr nga nëna, dhe është domosdoshmëri që nëna të jetë e mirë arsimuar dhe e kulturuar. Po shkallën e vendimarrjes dhe sukseset ndër vite e merr në moshën 3 vjeçare nga prania e babait. Dhe lodrat që bën me babain e bën të aftë që ai të rrisi vetbesimin. Në të gjithë këtë rrugtim, a janë prindrit të gatshëm të rinj që të bëhen baballar dhe nëna shumë të mira, apo në momentin që ato vinë dhe janë të lodhur dhe të lodhur me gjithë ngarkesat, se vrapojnë ke puna, vrapojnë ke kjo, vrapojnë ke ajo, nuk arrin dot që të marrin dhe të bashkëpunojnë me fëmijët e tyre, të lënë një kohë dhe luftën më të madhe qenia njerëzore nuk e ka me asgjë tjetër, e ka me kohën. Kohën që ikën, sepse ti nuk mund ta kthesh kohën, thuash prit dalis do bëjmë prind prap. I ke parë kur bëjnë fëmijën e dytë që janë pak
më të qetë, janë më komod, kanë mësuar nga i pari, dhe të dytët janë më të aftë, të tretë janë dhe menaxherët më të mirë, dhe kështu ndahen pastaj. Të parët janë më alfa. Të parët janë më alfa dhe ky është problemi i madh, se duke dhe kur bashkohet një alfa me një alfa mashkull, pra kur janë të dy të parët, atëherë pastaj në vijnë dhe kësaj që tha Zysha. Tensioni fshehur. Tensioni fshehur. Që tha Zysha. Gocat, pra Meji është mbaron vitin e parë tani tek Harry Fulsi, ndërsa Noa është klasën e 5. Pra kishte provimin e Bofani, si e ka emrin. Gjëra të thjeshta. Që ato kanë shumë stres. Dhe ishte super e stresuar. Të pikë. Dhe i thash, sa që u çua Noa zakonisht nuk ka qef të çohet herët. Më thënë çohet ato 10 minuta e fundit para se ne dalim, do shërria ti ke kërvan. Do ngrin ato gishta dhe 5 minuta, 2 minuta. Po sepse do të flëri më gjatë ajo. Dhe i duhet. E ka edhe sotëm tërë mëngjes. Shtëpia i dytë ka edhe qef. Me është më përgjegjshme çohet më herë. Me çuar që në fillim. Dhe tani po iknim, po i çoja për tek shkolla dhe i thash ndalova makinën mes rrugës, hapa krahun, thash zemra. Mua dhe mamit nuk na plas fare çanote merti. Po fare. Nuk më intereson hiç. Ty duhet të interesoj për veten tënde dhe për atë që ti ke me grupin tënd, por mua nuk më intereson. Ajo që më intereson mua është që ti të bësh njeri i mirë. Kaq. Dhe ky është objekti. Më thon për jetën, jo për dietën është një shprehje. Kjo është ndoshta ajo çka duhet na shoqëroj me fëmijët, sepse dal nga dal po kalojmë te ky stresi, pikërisht me që e nisi Eglendi, i provimeve. Pas publicitetit, disa këshilla për prindrit në radhë të parë, për mënyrën se si ja kultivojnë dhe këto pritshmëritë e mëdha për nota nga Vanafi që u përmend edhe ishin di dhe një rast do ta tregoj pak më vonë, pas publicitetit rikthehemi. Jemi në një nga periodat më të ngarkuara e më të vështira për të rinj, për maturantët, të cilët do të përballen me provimet e maturës në datën 3 qershor, por pyetja që ne shtrojmë, apo i stresojmë më shumë se ç'duhet nxënësit tanë, duke filluar që tek 9-vjeçarja të provimi Vanafit që u përfundua të njëjtën, ato që përmendi dhe Eglendi për fëmijën e vet, nga Vanafi, provimet e maturës, stresi, shef të rinj të emocionuar, sigurisht edhe nga pritshmëritë, nga presioni i familjes, shoqërisë, i mësuesve, por deri ku ka një limit ky stres dhe ky menaxhimi i këtyre emocioneve që ndonjëherë të bllokojnë dhe nuk t'japin maksimumin në atë tezën e provimit. Dhe është ndoshta nga temat që unë dua më shumë, për arsye se 40 vite në procesin e edukimit kam kuptuar që se sa shumë ngarkesë kanë psikologjike fëmijët, po dhe prindrit, po dhe gjithë shoqëria, dhe se si bie pasaj ajo si një tullumbas i shfryrë dhe në fund të ditës nuk kuptohet rëndësia e provimit dhe vlera reale që ai ka. Në fakt, po t'i referoheshim historisë, Napoleoni do thoshte më mirë 7 betejë se sa një provim. Vetë në thelbin e tij fjala provim ka ngarkesë, ka emocion për arsye se ti do të jesh mirë me vete, do të jesh mirë me rezultatin, do të jesh mirë dhe me prindrit. Pra pritshmëria që të janë disa pritshmëri në disa nivele. Mirë po, ne kemi haruar një gjë shumë të rëndësishme. Si provimi Vanafit, që nuk është fare për fëmijët, po të shikohet... Këtë nuk e pranonin mësuesit kur ja do ta them unë me përgjegjësimë profesionale dhe si njeriu që ka bërë politikat në arsim dhe që e di, por fëmijët janë një mekanizëm që tregojnë deri ku tezat apo lëndët janë asimiluar, çfarë duhet rregulluar, pra është një provim që reflekton për të rregulluar kurrikulën. Dhe nga ana tjetër, është një motivim shumë i mirë që ata që janë fëmijë ekselent për të punuar në ekselencën e tyre, se ne kemi nevojë edhe për ekselencë, kemi nevojë dhe për fëmijët mesatar, kemi nevojë dhe për ata që ndoshta për arsye nga më të ndryshme nuk janë gjetur shumë mirë, por në psikologji nuk ka fëmijë të paaft dhe nuk ka fëmijë të pazot, ka mësues që o i aftësojnë ose i bëjnë të paaft ose i mbysin në emocion dhe ata nuk e kuptojnë. Dhe na tregon që jeta më pas në gjithë historitë e njerëzimit, ai i 7-ës dhe i 8-ës ka arritur të bëj gjëra të tilla dhe ai 10-ës ka qenë shpiksi që ka ndihmuar këtë të 8-ës. Pra në provime është nota ajo që do përcaktoj të ardhmen e këtyre fëmijëve. Këtu dua të ndalem. Unë do propozoja që Ministria e Arsimit ta bënte provimin e maturës, dhe këtë kam shumë seriozisht dhe kam shumë të studiuar, jo me notë, po me përqindje. Ç'do të thotë kjo?
Do ta shpjegoj vetëm shumë pak dhe pastaj të kaloj ke stresi. Fëmijët deri në klasën kur mbarojnë para se ty në provimin e maturës, janë vlerësuar me notë në çdo vit, që do të thotë ai e ka marrë klasën. Në parimet që ai e ka marrë klasën, ai nuk mund të ngelet dot në maturë. Se i ka marrë të 3 klasët. Pra, ai i ka mbyllur në fundore. Atëherë, problemi është çfarë duam të dim ne, çfarë di më mirë ky fëmijë? Është më i zoti në matematikë? Është më i zoti shkencetar, mjek edhe avokat? Bravo, është më i zoti në shkencat eksakte, apo është më i zoti në prioritetin që ai do të zgjedhë, sepse ky është qëllimi dhe po ta shikoni, testet ndërkombëtare janë të tilla që nuk kanë nota ndërkombëtare. Kur ti thua sa dëgjuan angleze, dëgjuan franceze, dëgjuan italiane, ai nuk të ngel, pa i thot në të lexuar di kaq, në të shkruar di kaq, në këtë përqindje di kaq. Dhe mbi bazën e përqindjes, më në fund do hiki kjo historia edhe notës dhe kopjes dhe stresit, dhe do kuptohet që unë kaq mora tani kur të shkoj në jetë, çfarë do përzgjedh? Do shkoj një arsim dual, sepse sado që të bëj, këto tullat e mia kanë shumë boshllëqe dhe nuk arri dot, apo do shkoj në një që unë përqindja e rezultatit të asaj dijes është shumë e madhe dhe ja u garantoj që nëse do arrim të ndërtojmë këtë, dhe ky është propozimi që i shkon Ministrisë së Arsimit, do të çlirohet i gjithë niveli dhe ne do standardizohemi siç bëhet në të gjithë botën. Bota provimin përfundimtar e ka provim për të patur çfarë di. Në një bashkëbisedim që bënte një prind me fëmin, i tha, mamaja djalit more, i tha, po, janë provimet, i tha, e kuptoni, i tha, qa po bën? Muj mami, i tha, pse ke ti shqetësim? Këtu tani do dalje shqetësimin. Që do ta bënte rolin mami në këtë rast. Unë, i tha, di çfarë kam mësuar për 3 vite. Dhe unë jam i sigurt në atë që di. Dhe sado që të lëviz, do lëviz plus minus ke nota vjetore që kam nxjerr, o më shumë, o më pak. A mund të qetësohesh ti, tha, sepse unë e kam shumë të qartë ku do shkoj. Duket sikur mamaja do bënte provimin. Në fakt, stresi i prindërve është shumë herë më i madh. Dhe këtë gjë ja mjaftojnë dhe tek fëmijët sepse kanë pritshmëri, duan notën të dalësh mirë, prindërt janë egoistë. Presioni pastaj sepse atë që se kanë realizuar në atë që nuk kanë realizuar në rinin e tyre. Pra, prindi, të dashur prindër, hiqni dorë nga fëmia objekt. Fëmia nuk është objekti juaj, po është objekt dhe subjekt. Dhe si objekt dhe subjekt, ju nuk duhet kënaqeni se është një vazo e bukur që ti e mbushe plot dhe e vure në tavolinë. Ju duhet jeni të lumtur në qoftë se fëmia juaj arrin të japi maksimumin e asaj që di pa gënjur veten, por duke ju bërë ju krenar sepse është fëmia juaj. Ky është problemi më i madh i stresit të parë. Prit të thonë dhe këtë tjetrën, se do kaloj te soni tani si e kujton atë periudhë dhe me mbrëmjen e maturës. Se prit të thonë i ngjan teatrit kur ka qenë gdhë ose i ngjan mamasi, nuk i ka pas shumë qejf mësimet. Nga eksperienca jote e kujton me stres atë periudhën e provimeve? Shiko, apo mban më shumë mbrëmjen e maturës? Nuk ka pas këtë lloj stresi që kemi tash, domethënë biles të them të drejtën, ne nuk e njihim as çfarë do të thonte stres. Unë stres, për herën e parë mund ta kem dëgjuar mosha 18 vjeç. Ose nuk e dija që ishte stresi. Dhe kur dëgjoj të jam i stresuar, thoshin çfarë halli kanë, janë smur. Nuk e dim çfarë ishte stresi. Domethënë unë mbaj mend për shembull, kjo ideja e notave ka qenë gjithsesi, që ti shënzon si 10-s, po këtu atje, domethënë ne kemi qenë brezi fletave të nderit, të flet rufeve. Domethënë se më kap një brez pak, domethënë kam bërë gjimnazin 92-shin dhe domethënë kjo pjesa e stresit. Ne unë kam qenë muslim keta kombinat. Dhe kemi pas më pak strese se sa brezi sotëm. Foto ilustruese apo? Po, domethënë këtu kemi qenë periudha, kam përshtypjen, po, ky është viti i tretë. Ky është viti i tretë. Nuk e di nëse kisha një apo më duket sikur për shembull në të njëjtën moshë, marrësh një gjimnazist, dukesh si më të rritur në moshë brezi. Ta tani po, patjetër. Në pamje, ja për shembull në rastin që po shohim, duket një gjimnazist në vit të tretë, më duket si më i rritur. Ndoshta ka të bëjë veshja. Është viti 4 të gjimnazit, kanë qenë, sepse gjimnazistët kanë qenë 4 vite. Po që prapë mosha aq ka qenë. Po, dhe pak ashtu këto janë gjimnazistët, kanë qenë më Po modeli veshjes flokët e meravë, ndoshta. Nuk duken më të rritur, po kanë qenë tjetër pamje sot, tjetër pamje
dje. Pak si më të pjekur, do më Më thëmë, të për bravo. neve të loj PlayStation, të loj moshe, ishe për kalamaj. Po, Do me këtë sikur ishin më social, kam përshtypjen tani këto grupet e vogla, se dhe nga mësuesit e kam dëgjuar që nuk arrin do të jenë 3 veta në një grup ta mbajnë dhe të qëndrojnë, le të themi, pa xhelozi dhe pa u zënë, më shumë dyshe në moshën e vogël. Glenti si e kujton gjimnazin, provimin, streset? Unë kam mbaruar klasin voksh ke gjyte huaja. Dhe ka qenë, kam ardhur si një nxënës e djetës nga Gramshi, nga fshatin, nga Lenia, dhe aty pata goditjen e parë në vit parë shkollë të mesme, kur zysh, liri, drima, më ka vendosur 6 letërsi, dhe kam qarë. Por kjo ishte për notën, jo për zyshën. Zyshën e vlerësoja maksimalisht, se faktikisht ajo na bëri atë që base unë nuk e bëja në shkollë atje. Dhe pas taj kuptohet, më griti ditën tjetër dhe më vuri 9 për të njëjtën gjë, thjesht sepse unë qava dhe kuptoj që realisht unë s'mund përgjigjem për diçka që se kam bërë. Por, pa tjetër që ishte nota dhe kërkonim notën, po nuk kishim këtë lloj smire, këtë lloj energjie negative, këtë lloj grupimesh, etj. Mbaj mend, i ndjeri Dorian Ameti, që ishte klasë me ne, pra ne linim orë të mësimit dhe shkonim luanim letra. Mbrapa gjuhët huaj, kur janë për pallatet, ka qenë komplet bosh. Te liçeni. Na kujton mot kohën e bukur tonën, timen. Shkonim luanim letra, edhe kuptohet bëni muhabet me ato flokët e gjata, sa më të kishin atëherë. Bëhet fjalë për lëshuar, 92-shën, 94-ën, pra të mesmen. Një brez, po thuajse. Edhe Dori atëherë, se kishte babin e kishte pas ministrës, vëndësministrë, diçka e tillë, dhe kishte nga këto cigaret, Marlboro, etj. Që ne si kishim. Dhe më thoshte, Glend, shko ma ndis pak. Realisht, kur lunte, se e bëni me radhë, ose 5 kaç, etj. Dhe unë kisha vendosur të mos e pija. Dhe një nga arsyet që ai ma jepte mua, tjerë t'i kërkonin Marlboro, thoshte jo. Ndërsa unë praktikisht nuk doja ta pija, do të thjesht që ta mësoja të isha pjesë e grupit tyre. Kishte vendosur për jo dhe jo. Por nuk kishte imponim, kishte kënaqësi, kishte nuk të bullizonin se ti je më pak i rritur se ai. Nuk ishte thjesht një dëshirë e mirë. Dhe provimi pastaj, mbaj mend një foto që unë e kam bërë për foto pasaporte, është pothuajse njëjti golf që kishim dhe për mbrëmjen, një gjysmë golfi që kishim dhe për mbrëmjen e maturës. Nuk ishte këtë saltanetet, dhe mua kjo nuk më pëlqen më shumë nga çdo gjë tjetër. Saltanetet që maturantët dhe prindrit e maturantëve... Edhe stresmu vetë zgjedhja e fustaneve të shëmimet të prindrit e shëmimet. Shoqëruse... Vëndi ku të bëhet. Bota sot është kthyer në tendencë glamuri. Edhe dia duket si pasaportë jote. A ke dëgjuar njerëzit kur thonë ky është me titull profesor, ky është me titull doktor. Unë titujt i kam marrë për veten time. Nuk e kam marrë për të shitur dhe për të thënë që unë jam më mençura këtu në tavolinë. Kam investuar në një fushë, mundohem të marr ca gjëra që mendoj që duhet i marr, dhe në atë vend që më duhet për pozicionin e punës, unë kam titullin tim, po s'kam nevojë që kur të vi unë këtu të ngrihen të tërë tonë, profesoresha se ç'tha. Se unë nuk po shpik gjë kam lexuar dhe e përshtas në situatën ku jam. Pse ka ndryshuar dhe pse është bërë stresi më i fortë tani? Dhe ndoshta e shoqërojmë edhe me 3 këshilla për prindërit dhe nga Glenti, që të dy bashkë me Sonin që ta përmbyllim se minutat e fundit. Këtu, dikur provimet bëheshin me shkrim dhe me gojë, dhe çka kishte të mirë? Kishte të mirë sepse mësuesit i njihnin nxënësit, dhe mësuesit ju jepnin shansin që ata jo vetëm të provonin veten, po jepnin shansin që t'i ndihmonin për të realizuar pritshmëritë e tyre, sepse provimi është emocion i madh. Ndërkohë që sot që në qerdhe, në kopësht, fillon lufta kush është më i miri, më i preferuari dhe nuk krijojmë socializim në shkollë, po krijojmë individualizëm në shkollë. Kjo është gjëja e parë. Inferior pjesën tjetër që ndoshta nuk është. I keni parë videot e fundit që tregon se si edukohen fëmijët në Japoni, në Kinë, në vendet e zhvilluara. As nota, as detyra. As nota, as detyra. Dhe edukime shumë ndryshe. Dhe përveç kësaj, i ka mësuar të aftësohen për të përballuar jetën të gjithë, dhe ata nuk kanë as pastrus në shkollë, i pastrojnë nxënësit, nuk kanë, kur shkojnë ke menza i bëjnë të gjitha bashkë. Pse? Jo për t'i vënë fëmijët e vegjël se duhet t'i ruajmë ne apapa nga pluri dhe pastaj i lëmë dhe luajmë me PlayStation gjithkohën. Tani, për të kuptuar pse provimet janë të rëndësishme, dhe 3 këshilla për studentët, njëherë pastaj për prindërit.
Të dashur maturant, duhet të kuptoni një gjë, e keni realizuar gjithë dijen. Tani është momenti për mbledhjes. Për këtë arsye gjithë kohën që keni pushim dhe që keni për studim, merreni dhe alternojeni bukur. Alternojeni duke marr ato që quhen pjesë të vogla që janë tullsat kryesore për t'i mbajtur mend. Mos mendoni që do kapni të gjithë lëndët në 3 vite se është e pamundur. E dyta, hani shëndetshëm dhe mundohuni të hiqni dorë nga pijet e gazuara apo pijet energjike. Kafeina gjithashtu. E treta, duhet të bëni një gjumë të mirë në darkë. Dhe prandaj këshilloj prindërit që të kenë kujdes për maturantët, t'u japin gjithë ngrohtësinë, dashurinë dhe mos t'i fusin në atak paniku. E katërta, mbasditen kaloheni në një vend të bukur, mund të jetë ose fundi para se të flini, një kinema, një film, sidomos një shëtitje, sepse ju në aspektin psikologjik ju largon nga ngarkesa që keni dhe ju çon për ta qetësuar trurin dhe truri për të pastruar ato që për cilat ju keni nevojë në provim. Dhe fundit, kur të hyni në provim që të lexoni tezën, mos prisni çfarë do t'ju thotë shoku mbrapa. Lexojeni nga fillimi deri në fund. Vetëm lexojeni herën e parë, herën e dytë merrni frymë dhe filloni të zgjidhni ato që i keni të sigurta. Dhe pastaj filloni gradualisht nga më e thjeshta te më e vështira. Kjo do t'i krijojë mundësinë që ju të merrni rezultate maksimale. Një gjë ju garantoj, tani ju garantoj jo si Nora Zysha, po si njeriu që e njeh gjithë procesin, se kam qenë kryetare maturës për 8 vite, që teza është mesatare. Pra, jep shansin edhe atij që është maksimalist dhe që atij që është minimalist të marrin rezultatin e dëshiruar. Prandaj mos keni frikë dhe teza e parë që fillon me anglishten, jam e bindur që të gjithë nivelin e kapni pa diskutim, si ai që do të marri më pak dhe ai që do të marri më shumë. Unë ju uroj shumë suksese në këtë provime, se janë shumë të bukura. Të duhuron për të dhënë këshillën maturantëve dhe prindërve që na ndoqën, se na përfunduan dhe minuta. Tani unë do t'ju ftoj të gjithëve të shkojmë të shtrojmë tryezën, se u lodhëm duke diskutuar. Se bërë edhe ti si maturantët që duhet edhe të ham shëndetshëm. Ham shëndetshëm, patjetër me yndyrna të shëndetshme. Nëse kemi mundësi një pamje të tavolinës që përgatiti Albana, nëse jo, unë do t'ju përshëndes dhe t'ju uroj shumë suksese maturantëve në provime, pa stres dhe gjithashtu shumë ngrohtësi dhe dashuri nga prindrit. Hajde t'i provojmë pak ato. Miropafshim. Faleminderit për këshillat.